Veprat e Apostujve, kapitulli 10. Por në Cezare ishte një far njeriu me emrin Kornel, kryeqindës i kohortës që quhej Italik, i perëndishëm dhe që e druante Perëndin me gjithë shtëpinë e tij. I jepte shumë lëmosh popullit dhe vazhdimisht i lutej Perëndisë. Ai pa qartë në vegim, aty rreth orës së 9 të ditës, një angjëll të Perëndisë që hyri tek ai dhe i tha: "Kornel." Dhe ai duke ja ngulur sytë dhe shumë i trembur tha: "Ç'është Zot?" Atëherë angjëlli i tha: "Lutjet e tua dhe lëmoshat e tua u ngritën si kujtim para Perëndisë. Dhe tani dërgo burra në Jopë dhe thirrë Simonin që të rrasin Pjetër. Ai është bujtës pra një far Simoni, regjësh lëkurësh, që e ka shtëpinë afër detit, ai do të thotë çfarë duhet të bësh." Dhe si u largua angjëlli që i foli Korneli, thirri 2 nga shërbëtorët e tij dhe një ushtar të perëndishëm nga ata që i rrinin pranë gjithnjë, dhe u tregoi gjithçka dhe i dërgoi në Jopë. Dhe të nesërmen ndërsa ata po udhëtonin dhe po i afroheshin qytetit, Pjetri u ngjit në taracë rreth orës së 6 për t'u lutur. Dhe e mori uria dhe donte ta hante, dhe ndërsa ata të shtëpisë po i përgatitnin ushqimin, ra në ekstaz. Dhe pa qiellin e hapur, dhe një enë si një çarçaf të madh që po spriste drejt tij. Ishte lidhur në të 4 copat dhe zbritej nga në tokë. Dhe brenda tij ishin të gjitha llojet e 4 këmbshave të tokës, dhe bishat dhe zvaranikët dhe shpendet e qiellit. Dhe i erdhi një zë: "Ngriu Pjetër, therr dhe ha." Por Pjetri tha: "Kurrë si o Zot, sepse unë nuk kam ngrënë kurrë gjë të ndyrë ose të papastër." Dhe zëri tha përsëri: "Gjërat që Perëndia i ka pastruar, ti mos i quaj të ndyra." Kjo bë 3 herë. Dhe ajo u ngrit sërish në qiell. Dhe ndërsa Pjetri po vriste mendjen me veten e tij ç'të ishte vallëvegimi që kishte parë ja që njerëzit e dërguar nga Korneli, mbasi pyetën për shtëpinë e Simonit, u paraqitën tek dera. Dhe thirrën e pyetën nëse Simoni, mbi quajtur Pjetër, ishte bujtës aty. Ndërsa Pjetri po mendohej për vegimin, fryma i tha: "Ja, po të kërkojnë 3 burra. Ngriu pra, zbrit e shko me ta pas një ngurrim, sepse unë i kam dërguar." Dhe Pjetri, si zbriti te njerëzit që ishin dërguar nga Korneli, u tha: "Ja, unë jam ai që kërkoni, cila është arsyeja për të cilën jeni këtu?" Dhe ata i tha: "Kornel, kryeqindës i burrit drejt dhe që i truan Perëndin, për të cilin gjithë kombi judenjve dëshmon, u lajmërua në mënyrë ujnore nga një angjëll i shenjtë që të therras në shtëpinë e tij dhe të dëgjoj fjalë prej teje. Atëherë i ftoi të hyjnë dhe i përbujti. Pastaj të nesërmen Pjetri shkoi me ta, dhe disa nga vëllezërit nga Jopa e shoqëruan. Dhe të nesërmen hyn në Cezare, por Korneli po i priste dhe kishte mbledhur farefisin e tij dhe miqtë e tij të ngushtë. Kur hyri Pjetri, Korneli i doli para, i ra ndërkëmbë dhe aturoi. Por Pjetri e ngriti duke thënë: "Ngriu, edhe unë jam njeri." Dhe duke biseduar me të, hyri dhe gjeti mbledhur shumë njerëz, dhe ai u tha atyre: "Ju e dini se nuk është e lishme që një jud të shoqërohet me një tuhuaj ose të hyjë në shtëpinë e tij, por Perëndia më të fteu që të mos e quaj asnjë njeri të ndyrë atë papastër. Prandaj sapo më ftua të vi, erdha pa kundërshtuar. Tani po ju pyes, për çfarë arsye më keni dërguar ftesë?" Dhe Korneli tha: "Që prej ditësh agjëroja, deri në këtë orë, dhe në orën e 9 po lutesha në shtëpinë time dhe ja para meje qëndroi një burr me rroba të shndritshme. Dhe tha: Kornel, lutja jote t'u dëgjua, dhe lëmoshat e tua u kujtuan para Perëndisë. Dërgo pra ndonjë njeri në Jopë dhe thirrë Simonin të mbiquajtur Pjetër. Ai ndodhet në shtëpinë e Simonit, regjës lëkurësh, pranë detit, dhe kur të vijë ai, do të flas." Kështu dërgova menjëherë se të therrasin, dhe ti bëre mirë që erdhe. Tani këtu jemi të gjithë në praninë të Perëndisë për të dëgjuar gjithçka që Perëndia të ka urdhëruar. Atëherë Pjetri japi gojën dhe tha: "Në të vërtetë po e marr vesh se Perëndia nuk tregohet i anshëm, por në çfarëdo kombi, ai që ka frikë prej tij dhe që vepron drejtësisht është i pranuar nga ai. Sipas fjalës që ai u dërgoi bijve të Izraelit, duke u shpallur paqen me anë të Jezus Krishtit, ai është Zoti i gjithëve. Ju e dini se çka ndodhur në mbar Judenj, duke filluar nga Galilea pas pagëzimit që predikoi Gjoni,
se si Perëndia vajosi me frymën e shenjtë dhe me fugji Jezusin prej Nazareti, i cili e përshkroi vendin duke bërë mirë dhe duke shëruar të gjitha ata që ishin të pushtuar nga djalli, sepse Perëndia ishte me ta. Dhe ne jemi dëshmitar për të gjitha ato që ai bëri në vendin e Judes dhe në Jeruzalem, të cilin ata e vranë duke e varur në dru. Atë Perëndia ringjalli të tretën ditë dhe e bëri që ai të dëftehet, jo mbar popullit, por dëshmitarëve të para zgjedhur nga Perëndia neve, që hëngrëm dhe pim bashkë me të, pasi u ngjall prej së vdekuris. Dhe na urdhëroi të predikojmë popullit dhe të dëshmojmë se ai është ai që Perëndia e ka caktuar gjykatës të gjallëve dhe të vdekurve. Për të dëshmojnë të gjithë profetët, se me anë të emrit të tij merr faljen e mëkateve kushdo që beson në të. Ndërsa Pietri endi po i thoshte këto fjalë, fryma e shenjtë rambi të gjithë që po e dëgjonin fjalën, dhe të gjithë besimtarët që ishin të rreth prerë, të cilët kishin ardhur me Pietrin, u mrekulluan që dhurata e frymës së shenjtë u derdh edhe mbi kombet, sepse i dëgjonin duke folur gjuhë të tjera, duke madhëruar Perëndin, dhe atëherë Pietri u përgjigj: A mundet ta ndaloj dikush ujin që të mos pagëzohen këta që morën frymën e shenjtë si edhe ne? Dhe urdhëroi ata të pagëzoheshin në emër të Zotit. Atëherë ju lutën të rinte disa ditë. Por apostujt dhe vëllezërit që ishin në Judë dëgjuan se edhe kombet pranuan fjalën e Perëndis, dhe kur Pietri u ngjit në Jeruzalem, ata nga rreth prerja haheshin me të duke thënë: Ty hyre në shtëpitë e njerëzve të pa rreth prerë dhe hëngre me ta. Por Pietri duke nisur nga fillimi u shpjegoi atyre me radhë ngjarjet duke thënë: Unë po lutesha në qytetin e Jopës dhe pash në ekstaz një vegim. Një enë si një çarçaf të madh, të kapur në të katër cepat, u zbrit nga qielli dhe erdhi deri tek unë. Duke ngulur syt vurare dhe pash katër këmbështet e tokës dhe bishat dhe zvarranikët dhe shpendët e qiellit. Dhe dëgjova një zë që më thoshte: Ngriu Pjetër, therr dhe ha. Por thash: Kurse si o Zot, sepse nuk ka hyrë kurrë në gojë asgjë ndyr ose e papastër në gojën time. Por zëri mu përgjigj për të dytën herë nga qielli: Gjërat që Perëndia i ka pastruar, ti mos i quaj të ndyra. Dhe kjo ndodhi 3 herë. Pastaj gjithçka u toroq përsëri në qiell dhe ja, të çast 3 burra, të dërguar tek unë nga Cezarea, u paraqitën në shtëpinë në të cilën ishim ne. Dhe fryma më tha të shkoj me ta, pa pasur kur far ngurimi. Me mua erdhën edhe këta 6 vëllezër, kështu hym në shtëpinë e atij burri. Dhe ai na tregoi se si kishte parë angjëllin duke qëndruar në shtëpinë e tij dhe duke i thënë: Dërgo burra në Jopë dhe thirrë Simonin të më quajtur Pjetër. Ai do të thotë fjalë me anë të cilave do të shpëtohesh ti dhe gjithë familja jote. Sa po kisha filluar të flasra, fryma e shenjtë mbi ta, sikurse edhe mbi ne në fillim. Atëherë më kujtua fjala e Zotit që thoshte: Gjoni pagëzoi me ujë, por ju do të pagëzoheni me frymën e shenjtë. Në qoftë se Perëndia pra u dha atyre të njëjtën dhuratë si edhe neve, që besuam në Zotin Jezus, kush isha unë që të mund të pengoja Perëndin? Si i dëgjuan këto fjalë, ata u qetësuan dhe përluftuan Perëndin duke thënë: Perëndia pra, edhe kombetve u dha pendesën për t'u dhënë jetën. Ndërkaq ata që ishin shpërndarë për shkak të përndjekjes që nisi me Stefanin, arritën deri në Feniki, Qipro dhe Antioki, duke mos ia thënë fjalën askujt përveç judejve. Por disa prej tyre ishin burra Qipriot dhe Kireneas, të cilët kur erdhën në Antioki u folën helenitasve duke shpallur Zotin Jezus. Dhe dora e Zotit ishte me ta, dhe një numër i madh besoi dhe u kthye tek Zoti. Lajmi për ta arriti në vesh të kishës në Jeruzalem dhe dërguan Barnabën që të shkonte deri në Antioki. Kur ai arriti pa hirin e Perëndis, u gëzua dhe i nxiti të gjithë të qëndrojnë besnik Zotit me dëshirën e zemrës, sepse ishte burr i mirë dhe plot me frymën e shenjtë dhe me besim. Dhe një numër i madh personash u shtua Zotit. Por Barnaba u nis për në Tars për të kërkuar Saulin dhe si e gjeti e çoi në Antioki. Dhe ndodhi që plot 1 vit ata mblidheshin në kishë dhe mësuan një numër të madh njerëzish. Dhe për të parën herë në Antioki, dishepujt u quajnë të krishterë. Dhe në atë ditë, disa profetë zbritën nga Jeruzalemi në Antioki. Dhe u ngjit një nga ata me emër Agab,
dhe me anë të frymës parathoschte se do të ndodhte në mbar botën një zi e madhe buke. Dhe kjo ndodhi në Klaud Cesarin. Por dishepujt, secili sipas gjendjes së tij caktuan t'i çojnë ndihmë vëllezërve që banonin në Judë, dhe këta ata e bën duke u dërguar pleqve me dorë të Barnabës dhe Saulit. Kapitulli 12. Dhe në atë kohë, mbreti Herod vuri duart që të keqtrajtoi disa nga kishat. Dhe i vrau me shpatë Jakobin, vëllain e Gjonit. Dhe duke parë se kjo u pëlqente judenjve, vazhdoi të arrestoi edhe Pjetrin. Ishin ditët e të ndormëve. Mbasi e arrestoi e vuri në burg dhe u abesoi ruajtjen e tij 4 skuadrave, me nga 4 ushtar secila, duke dashur ta nxjerrë para popullit mbas Pashkës. Por ndërsa Pjetri u ruajt në burg, nga ana e kishës bënin lutje të vazhdueshme të Perëndisë për ta. Por kur Herodi desh ta nxirrte përpara popullit, Pjetri atë natë po flinte në mes dy ushtarëve, i lidhur me 2 zinxhir, dhe rojat para derës ruanin burgun. Dhe ja erdhi angjëlli i Zotit dhe një drit ndriti në qeli. Dhe ai ra Pjetrit në brinj e zgjoi duke thënë: "Kriu shpejt!" Dhe zinxhirët i ranë nga duart. Dhe angjëlli tha: "Ngjitu dhe lidhi sandalet." Ngjishu dhe lidhi sandalet, dhe ai bëri ashtu. Pastaj tha: "Mbështillu me mantel dhe ndiqmu." Dhe Pjetri, mbasi doli e ndoqi pa e ditur se ajo që po i ndodhte me anë të angjëllit ishte e vërtetë, sepse ai pandekte se ishte një vegim. Por si kaluan vendrojën e parë dhe të dytën, arritën te dera e hekur që të çonte në qytet, dhe ai u hap përpara tyre vetvetiu dhe dolën. Përshkruan një rrugicë dhe papritur angjëlli u largua prej tij. Dhe Pjetri si erdhi në vetë tha: "Tani në të vërtetë e di se Zoti dërgoi angjëllin e tij dhe më liroi nga duart e Herodit, nga të gjitha që priste populli i judenjve." Dhe si u kthjellua, erdhi te shtëpia e Marijes, nënës së Gjonit, të mbiquajtur Mark, ku shumë ishin mbledhur dhe po luteshin. Dhe kur Pjetri ra derës së hyrjes, një shërbëtore që quhej Robe erdhi për të dëgjuar. Dhe kur njohu zërin e Pjetrit nga gëzimi, nuk e hapi derën, por rëndi brenda dhe njoftoi se Pjetri ndodhej prapa derës. Dhe ata i thanë: "Ti je e çmendur." Por e ngulte këmbë se ashtu ishte. Dhe ata thoshin: "Është angjëlli i tij." Por Pjetri vazhdonte të trokiste, dhe si e hapën e pan dhe u mahnitën. Por ai u bëri shenjë me dorë të heqnin dhe u tregoi se si Zoti e nxori nga burgu. Dhe tha: "Ua tregoni këto Jakobit dhe vëllezërve", dhe pastaj doli dhe shkoi në një vend tjetër. Kur zbriti dita dhe u bë trazir jo e vogël në mes të ushtarëve, se vallë çu bë Pjetri. Dhe Herodi kur e kërkoi dhe nuk e gjeti dhe i mori në pyetje rojet, urdhëroi të çohen për t'u vrarë. Dhe si zbriti nga Judea në Cezare qëndroi atje. Por Herodi ishte shumë i zemëruar me Tirasit dhe Sidonasit. Por ata në një mendje të vetme erdhën tek ai dhe mbasi ja mbushën mendjen blastit, kamarierit të mbretit kërkuan paqe, sepse vendi i tyre ushqej nga vendi i mbretërit. Ditën e caktuar, Herodi i veshur me mantelin mbretëror dhe i ulur mbi fron u mbajti një fjali. Dhe populli brohoriste duke thënë: "Zë Perëndie dhe jo njeriu." Atëherë menjëherë angjëlli i Zotit e goditi, sepse nuk i kishte dhënë lavdin Perëndisë, dhe i pretur nga krimbat dha shpirt. Por fjala e Perëndisë rritej dhe shumohej. Dhe Barnaba dhe Sauli, si e përmbushën shërbesën e tyre, u kthyen nga Jeruzalemi në Antioki, duke e marrë me vete Gjonin, të mbiquajtur Mark. Por në kishën e Antiokisë ishin disa profetë dhe mësues. Kapitulli 13. Por në kishën e Antiokisë ishin disa profetë dhe mësues. Barnaba dhe Simoni i quajtur Niga, dhe Luçi nga Kirena, Manaeni që ishte rritur bashkë me Herodin, Tetrakt dhe Sauli. Ndërsa po kryenin shërbesën e Zotit dhe agjëronin, fryma e shenjtë tha: "Mi ndani veç Barnabën dhe Saulin për veprën për të cilin i kam thirrur." Atëherë pasi agjëruan dhe u lutën, vun duart mbi ta dhe i nisën. Këta pra, të
të dërguar nga fryma e shenjtë spritën në Selauki dhe që andej lundruan për në Qipro. Dhe kur arritën në Salamin, shpallën fjalën e Perëndis në sinagogat e judejve dhe kishin edhe Gjonin si ndihmës. Pastaj mbasi e përshkruan ishullin deri në Pafo, gjetën aty një magjistar, një profet të rrem jud me emrin Bar-Jezus, i cili ishte me prokonsulin Sergj Pal, burri mençur. Ky thiri pran vetes Barnabën dhe Saulin dhe kërkoi të dëgjonte fjalën e Perëndis. Por Elimas, magjistari, sepse kështu përkthehet emri i tij, u kundërshtoi, duke kërkuar ta largojnë prokonsulin nga besimi. Por Sauli, i quajtur Pal, i mbushur me frymën e shenjtë, i nguli syt mbi të dhe tha: "O njeri i mbushur me çdo mashtrim dhe çdo farligësie, biri i djallit, armik i çdo drejtësie, a nuk do të heqësh dorë nga shtrembërimi i rrugëve të drejta të Zotit? Dhe tani ja, dorë e Zotit është mbi ty, dhe do të jesh i verbër e nuk do të shohësh qiellin për një farë kohe." Menjëherë ram mbi të mjerkull dhe terr dhe ai shkonte rreth e qark duke kërkuar dikë që ta mbante për dorë. Atëherë prokonsuli kur pa çfarë kishte ndodhur besoi, i habitur nga doktrina e Zotit. Dhe Pali dhe ata rreth tij u nisën me anije nga Pafo dhe arritën në Perg të Panfilis. Por Gjoni u nda prej tyre dhe u kthye në Jeruzalem. Ata pra duke vazhduar rrugën nga Perga, arritën në Antioki të Pisidis dhe si hynë në sinagogë ditën e Shabatit u ulën. Dhe pas leximit të ligjit dhe të profetëve, krerët e sinagogës u dërguan atyre për të thënë: "Burra vëllezër, në qoftë se keni ndonjë fjalë këshilluese për popullin, ja thoni." Atëherë Pali u ngrit dhe mbasi bëri shenjë me dorë tha: "O burra Izraelit, dhe ju që druani Perëndin, dëgjomeni. Perëndia i këtij populli të Izraelit i zgjodhi etrit tan dhe ngriti lart popullin gjatë qëndrimit në tokën e Egjiptit, dhe me krahë të ngritur i nxori ata prej andej. Dhe për afër 40 vjet duroi mënyrën e tyre në shkret të tir. Dhe si shkatërroi 7 kombe në tokën e Kananit, u andau atyre me short tokën e tyre. Dhe pastaj për afro 450 vjet u dha gjyqtar deri tek profeti Samuel. Dhe që nga ajo kohë ata kërkuan mbret, dhe Perëndia u dha atyre Saulin, birin e Kisit, një burr nga fisi Benjaminit për 40 vjet. Dhe si hoqi ata, u ngriti atyre për mbret Davidin, për të cilin edhe dëshmoi duke thënë: "Gjeta Davidin, birin e Jeseut, burr sipas zemrës time, i cili do të bëjë të gjitha vullnetet e mia." Për farës së tij, Perëndia sipas premtimit të vet, i ngriti Izraelit shpëtimtarin Jezus. Para ardhjes së tij, Gjoni predikoi pagëzimin, pendimin për gjithë popullin e Izraelit. Por kur Gjoni po e përfundonte misionin e tij, tha: "Cili pa ndeni se jam unë? Unë nuk jam Krishti, por ja, pas meje vjen një, të cilit nuk jam i denjë t'i zgjidh sandalet e këmbëve." Burra, vëllezër, bij të pasardhësve të Abrahamit, dhe ata midis jush që druajnë Perëndin, juve ju është dërguar fjala e këtij shpëtimi. Sepse banorët e Jeruzalemit dhe krerët e tyre, duke mos e njohur këtë Jezus, duke e gjykuar, kanë përmbushur zërat e profetëve që lexohen çdo Shabat. Dhe ndonse nuk i gjetëm asnjë faj që të meritonte vdekjen, i kërkuan Pilatit që të vritet. Dhe mbasi u kryen të gjitha ato që ishin shkruar për të, e spritën nga druri dhe e vunë në varr. Por Perëndia e ringjalli prej së vdekuris. Dhe ai u pa për shumë ditë nga ata që ishin ngjitur me të nga Galilea në Jeruzalem, të cilët tani janë dëshmitar të tij para popullit. Dhe ne po ju shpallim lajmin e mirë për premtimin që ju bë etërve, se Perëndia këtë e përmbushi për ne, bijtë e tij, duke ringjallur Jezusin, ashtu si edhe shkruar në Psalmin e 2: "Ti je biri im, sot më linde." Por se e ka ringjallur prej së vdekuris, por të mos e kthyer më në kalje, ka thënë kështu: "Do t'ju jap besën e shenjtë që i dhash Davidit." Për këtë ai thot edhe në një psalm tjetër:
nuk do të lejosh që i shenjti yt të shoh kalbje, sepse Davidi, duke i shërbyer këshillit të Perëndis në brezin e tij vdiq dhe u bashkua metrit e vet dhe pa kalbje. Por ai që ringjalli Perëndia nuk pa kalbje. Le ta dini pra, burra vëllezër, se nëpërmjet tij ju shpallet falja e mëkateve. Dhe prej të gjithave që ju, nëpërmjet ligjit të Mojsiut nuk mund të drejtësoheshit, në të çdo njeri që beson është i drejtësuar. Vini re pra, që të mos ju ndodh ajo që është thënë në profetët. Shkoni o përbuzës dhe mrekullohuni dhe do të zhdukeni, sepse unë po kryej një vepër në ditët tuaja, një vepër të cilën ju nuk do ta besoni, por do t'ju tregoj dikush. Dhe duke dalë nga sinagoga e judenjve, kombet u lutën në shabatin e ardhshëm, tu thoshte atyre këto fjalë. Dhe mbasi mbledhja u shpërnda shumë nga judenjt dhe nga prozelitët e perëndishëm e ndiqnin Paulin dhe Barnabën, të cilët duke u folur atyre, i bindën të ngulmojnë hirin e Perëndis. Shabatin tjetër, gati gjithë qyteti u mblodh për të dëgjuar fjalën e Perëndis. Por judenjt duke parë turmën, u mbushën me smir dhe flisnin kundër thënieve të Paulit duke e kundërshtuar dhe duke blasfemuar. Atëherë Pauli dhe Barnaba duke folur qiltar thanë: Ishte e nevojshme që fjala e Perëndis t'ju shpallej ju më së pari, por nga që ju e hidhni poshtë dhe nuk e çmoni veten të denjë për jetën e përjetshme ja ne, po u drejtohemi kombeve, sepse kështu na ka urdhëruar Zoti. Të vura si dritë të kombeve që ti të jesh shpëtim deri në skajin e dheut. Edhe kombet kur dëgjuan u gëzuan dhe lëvdonin fjalën e Zotit dhe të gjithë sa ishin të caktuar për jetën e përjetshme besuan. Dhe fjala e Zotit përhapej në atë vend. Por judenjt i nxitën disa gra të perëndishme të shtresës së lartë si dhe parinë e qytetit dhe ngjallën një përndjekje kundër Paulit dhe Barnabës, duke i dëbuar jashtë kufive të tyre. Atëherë ata mbasi shkundër plurin e këmbëve të tyre, kundër tyre erdhën në ikon. Dhe dishepujt mbusheshin me gëzim dhe me frymën e shenjtë. Kapitulli 14. Ndodhi që edhe në ikon, ata hynë në sinagogën e judenjve dhe folën në mënyrë të atill sa një turmë e madhe judenjsh dhe grekësh besuan. Por judenjt që nuk besuan, i nxitën dhe i acaruan shpirtrat e kombeve kundër vëllezërve. Ata pra qëndruan shumë kohë atje, duke folur lirisht për Zotin, i cili jepte dëshmi fjalës së hirit të tij, duke lejuar që me anë të duarve të tyre të bëheshin shenja dhe mrekullira. Por popullsia e qytetit u nda. Disa ishin me judenjt dhe disa me apostujt. Por kur u bë një orvatje nga ana e kombeve dhe judenjve me krerët e tyre për t'i keq trajtuar apostujt dhe për t'i vrarë me gur, ata e morën vesh dhe ikën në qytetet e Likaonis, në Listra dhe në Derb dhe në krajinën përreth. Dhe atje vazhduan të ungjillizonin. Dhe në Listra ishte një burr me këmbë të paralizuar që rrinte gjithë një ndenjur dhe nuk ishte ecur kurrë, sepse ishte sakat që nga barku i nënës. Ky e dëgjoi Paulin duke folur, i cili nguli syt mbi të dhe pasi ai kishte besim për t'u shëruar. Dhe tha me zë të lartë: Ngriu drejt në këmbë. Dhe ai hofi lart dhe nisi të ecë. Turma kur pat ç'kishte bërë Pauli, e ngriti zërin duke thënë në gjuhën likanoike: Perëndit u bën të ngjashëm me njerëzit dhe spritën ndër ne. Ata e quanin Barnabën Jupiter dhe Paulin Mërkur, sepse ai ishte i pari në fjalë. Atëherë prifti Jupiterit, që e kishte tempullin në hyrje të qytetit të tyre, solli dema dhe kurohura pranë portave dhe donte të flijonte bashkë me turmën. Por apostujt Barnaba dhe Paul, kur dëgjuan këtë, i grisën rrobat e tyre dhe u turrën brenda në turmë duke vërtitur dhe duke thënë: O burra, çe bani këtë? Edhe ne jemi njerëz me të njëjtat ndjenja si ju. Dhe po ju shpallim lajmin e mirë, që ju nga këto gjëra të kota të ktheni tek Perëndia i gjallë, që ka bërë qiellin dhe dheun dhe detin dhe gjithçka është në të. Në brezat që shkuan, ai la të gjitha kombet të ndjekin rrugët e tyre.
por nuk e la veten e vet pa dëshmi, duke bërë mirë, duke na dhënë shira prej qiellit destinë të frytshme, dhe duke mbushur zemrat tona me ushqim dhe gëzim. Dhe duke thënë këto gjëra, mezi ndaluan turmat që të mos e bënin flijimi. Por në atë kohë erdhi një denjë nga Antiokia dhe nga Ikoni, dhe si ja mbushën mendjen turmës, dhe si e vranë me gur palin, duke menduar se vdiq, e të roqën zvarr jashtë qytetit. Por kur dishepujt u mblodhën rreth tij, u ngrit dhe hyri në qytet dhe të nesërmen doli me Barnabën për në Derb. Dhe mbasi u ngjillizuan atë qytet dhe bën shumë dishepuj, u kthyen në Listra, Ikon dhe Antioki. Dhe forcuan shpirtrat e dishepujve dhe duke i nxitur që të qëndrojnë në besim dhe duke thënë se me shumë mundime duhet të hyjmë në mbretërinë e Perëndisë. Dhe mbasi u caktuan atyre pleqt sipas kishave, u lutën me agjërime, ja lanë Zotit, në të cilin kishin besuar. Dhe pasi e përshkruan Pisidin, erdhën në Panfili. Dhe mbasi e shpallën fjalën në Perg, zbritën në Atali. Dhe qandej, lundruan për në Antioki, prej nga i ishin dorëzuar hiri të Perëndisë për të bërë veprën që kishin përmbushur. Por si mbërritën, mblotën thënkishën dhe i treguan të gjitha sa bëri Perëndia me anë të tyre, dhe si u kishte hapur kombeve derën e besimit. Dhe ndenjën atje me dishepujt në një kohë jo të shkurtër. Kapitulli 15. Dhe disa që zbritën nga Judea mësonin vëllezërit: nëse nuk rrethpriteni sipas rritit të Mojsiut, nuk mund të shpëtoheni. Duke qenë se u bë një grindje jo e vogël dhe një diskutim nga ana e Palit dhe e Barnabës, me ta u caktua që Pali, Barnaba dhe disa të tjerë nga ata të ngjiteshin në Jeruzalem tek apostujt dhe te pleqt për këtë çështje. Ata pra si u përcollën nga kisha kaluar nëpër Feniki dhe Samari, duke treguar kthimin e kombeve dhe duke u sjell gëzim të madh vëllezërve. Dhe kur arritën në Jeruzalem, u pritën nga kisha, nga apostujt dhe nga pleqt, e treguan për gjithë sa Perëndia kishte bërë me anë të tyre. Por u ngritën disa nga sekti farisejve që kishin besuar dhe thanë: duhen rrethprer ata dhe të urdhërohen të mbajnë ligjin e Mojsiut. Atëherë apostujt dhe pleqt u mblodhën për të shqyrtuar këtë çështje. Dhe si u bë një diskutim i madh, Pietri u çua dhe u tha atyre: burra vëllezër, ju e dini se që në kohët e para Perëndia midis nesh më zgjodhi mua, që me anë të gojës si me kombe të dëgjojnë fjalën e ungjillizimit dhe të besojnë. Perëndia që i njeh zemrat, u dha dëshmi atyre duke u dhënë atyre frymën e shenjtë sikurse edhe neve. Dhe ai nuk bëri asnjë dallim midis nesh dhe atyre, duke i pastruar zemrat e tyre me anë të besimit. Tani pra, pse e tundoni Perëndin duke vënë mbi qafën e dishepujve një zgjedhje që as etrit tan e as ne nuk mund ta mbajmë? Por ne besojmë se do të shpëtohemi me anë të hirit të Zotit Jezus Krisht, dhe në të njëjtën mënyrë edhe ata. Atëherë gjithë turma heshti dhe dëgjonte Barnabën dhe Palin, që tregonin sa shenja e mrekullira kishte bërë Perëndia me anë të tyre ndërkombe. Dhe si heshtën ata, Jakobi u përgjigj duke thënë: burra vëllezër, më dëgjoni. Simoni ka treguar si i ka vizituar për herë të parë Perëndia kombet, që të marrë prej tyre një popull për emrin e tij. Dhe për këtë pajtohen fjalët e profetëve sikur se është shkruar: pas këtyre do të kthehem dhe do ta rindërtoj tabernakullin e Davidit, që është rrëzuar, dhe do t'i rindërtoj gërmadhat e tij dhe do ta ngrej përsëri. Që njerëzit e tjerë dhe gjithë kombet mbi të cilët thirret emri im të kërkojnë Zotin, thot Zoti që i bën të gjitha këto. Që nga përjetësia janë të njohura Perëndis të gjitha veprat e tij. Prandaj unë gjykoj që të mos i bezdisim ata nga kombet të kthehen te Perëndia, por të shkruhet atyre që të heqin dorë nga ndotjet e idhujve, nga kurvëria, nga e mbytura dhe nga gjaku. Sepse Mojsiu që nga kohët e lashta ka njerëz të cilët në çdo qytet e predikojnë këtë, duke qenë i lexuar çdo shabat në sinagoga. Atëherë ju duke mirë apostujve dhe pleqve me gjithë kishën të dërgojnë në Antioki me Palin dhe Barnabën disa burra të zgjedhur nga ata, Judën, mbi quajtur Barsaba, dhe Silën, burra udhëheqës ndër vëllezërit, duke shkruar me dorën e tyre
duke thënë: Apostoj, pleq dhe vëllezërit, vëllezërve nga kombet që janë në Antioki, Siri, Kiliki, përshëndetje. Duke qenë se morën vesh se disa erdhën prej jush, por të cilëve ne nuk u kishim dhënë asnjë porosi, ju kanë shqetësuar me fjalë duke trazuar shpirtrat tuaja, duke thënë se ju duhet të rrethpriteni dhe të mbani ligjin. Na u duke mirë neve, si u bëm me një mendje të vetme, të zgjedhim disa burra dhe t'i dërgojmë te ju bashkë me të dashurit tanë Barnaba dhe Paul, njerëz që kanë përkushtuar jetën e tyre për emrin e Zotit tonë Jezus Krisht. Kemi dëgjuar pra Judën, kemi dërguar pra Judën dhe Silën, edhe ata do t'ju tregojnë me gojë të njëjtat gjëra, sepse ju duk mirë frymës së shenjtë dhe neve, që të mos ju ngarkojmë asnjë barr tjetër, përveç këtyre të nevojshmeve, që ju t'i ishni dorë nga e flijuara e idujve, nga gjaku, nga e mbytura dhe nga kurvëria, dhe do të bëheni mirë të ruheni nga këto. Qofshi mirë. Ata pra si u ndan erdhën në Antioki dhe si mblodhën turmën, e dorëzuan letrën. Dhe ata mbasi e lexuan u gëzuan për ngushëllimin. Dhe Juda e Sila që ishin edhe ata profet, me shumë fjalë nxitën vëllezërit dhe i forcuan. Si ndejtën atje ca kohë, u dërguan prapë me paqtim nga vëllezërit tek apostujt, por Silës ju duk mirë të mbetej aty. Edhe Pali e Barnaba qëndruan në Antioki, duke mësuar dhe duke shpallur me shumë të tjerë fjalën e Zotit. Pas disa ditësh Pali i tha Barnabës: le të kthehemi të shohim vëllezërit tanë në çdo qytet ku kemi shkuar, ku kemi shpallur fjalën e Zotit për të parë si janë. Dhe Barnaba donte të merrte me veten Gjonin, të quajtur Mark. Por Pali vlerësonte se nuk duhej marrë me vete ai që ishte ndarë prej tyre në Panifili, dhe nuk ishte shkuar me ta në vepër. Atëherë lindi një grindje sa që ata u ndanë njëri me tjetrin, dhe Barnaba mori me vete Markun dhe lundroi për në Qipro. Por Pali zgjodhi Silën dhe u nis, pasi vëllezërit ja dorëzuan hirit të Perëndisë, dhe përshkroi Sirin dhe Kilikin duke forcuar kishat. Kjo ishte Veprat e Apostujve.